Rruga e Durrësit, shumë shpejt do të marrë një pamje të re dhe do të shërbejë si zonë me një kalim për automjetet, ndërkohë që për herë të parë do të ketë edhe një kursi dedikuar për autobuzet. Kryebashkiaku Erion Velia ju shpreh se ky investim është një tjetër premtim i mbajtur për banorët e kësaj njësie. Ne do të eksperimentojmë rrugën e Durrësit me një kalim, pra si portën hyrëse të Tiranës, kurse shkarkimin do ta bëjmë nga rruga Mine Peza që pastaj gjithashtu lidhet me zogun e Zi. Kështu që për herë të parë ne do të kemi kursi të dedikuar autobus, dy kursi për makinash, trotuare, xhira të reja për këmbësorët dhe një kursi dedikuar të biçkletave. Velia i shtoi se puna në këtë aks mbaron për pak ditë, çka do t'i rikthejë rrugës së Durrësit shkëlqimin dhe gjallërinë e dikurshme. Furnizimi me ujë i kësaj zone mbyll totalisht UNAZ-ën, duke filluar nga rruga e Kavajës tek Vasil Shanto, 21 dhjetori dhe zogu i Zi, ndërsa pritet që të vazhdohet me projektin e kombinatit.